Bashkia e Durrësit ka vendosur së fundmi që nëpërmjet një njoftimi në faqen zyrtare në internet, nga data 31 maj të zhvendos në një terminal të rinj në stacionin e plazhit në Plepa disa nga linjat e transportit interurban. Në njoftimin përkatës përcaktohen të gjitha linjat me destinacion në jugun e Shqipërisë, por nëse I referohesh listës, në të përfshihen edhe linjat e tjera. Konkretisht, autobusët e këtyre linjave nuk do të nisen dhe nuk do të mbërrijnë më në terminalin pranë stacionit të trenit, por në atë në Plepa, në plazh. Durrës Elbasan Durrës Vlorë, Durrës Belgjë, Durrës Përmet, Durrës Berat, Durrës Bilisht, Durrës Korçë, Durrës Cerik, Durrës Peqin, Durrës Çorovot, Durrës Librazhë, Durrës Poliçan, Durrës Fier, Durrës Ersek, Durrës Gjirokastër, Durrës Pogradec, Durrës Lushnjë, Durrës Gramsh, Durrës Sarand, Durrës Kuçov, Durrës Prenjas, Durrës Kavaj dhe Durrës Golem. Qytetarët që do të udhtojnë në një nga këto destinacione fillimisht duhet të shkojnë në Plepa, nga ku mund të marrin më pas linjën përkatëse për të shkuar në qytetin ku dëshirojnë. Megjithëse ky vendim I marr nga Bashkia Durrës ka nisur të zbatohet nga 31 maj, siç përcaktohet në njoftimin zyrtar, ai është publikuar në datën 3 qershor. Pra, 3 ditë pasi këto linja interurbane janë zhvendosur nga terminali pranë stacionit të trenit në atë në Plepa në plazh, pa anashkaluar faktin se jo të gjithë qytetarët janë përdorues të internetit.